بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. Përsonte temën e kemi format e pastrimit nga ndyrësirat. Ne deri tani kemi dëgjuar se fukahat, juristët islam, kanë përmendur se pastrimi mund të bëhet me ujë. Po si pas Ebu Hanifës apo Hanefitve, për disa gjëra mundej që edhe me lëngje të bëhet pastrimi. Për sonte do të përmendim edhe disa forma tjera, të cilat janë si një lloj si uji apo si lëngjet në disa kushte tjera, apo kushtimisht me thënë vetëm në ato meselet që dietarët i potencojnë për lëngjet, se janë si pastruse. Pra, kemi thot edhe disa forma tjera. Një formë prej formave është edhe fërkimi. Pra, nëse ne për shembull i kemi këpucët apo mestet, dimnit ne mbam meste me ndyrësir, edhe ajo ndyrësira është me mas apo është sasi apo trup, pa marë parasysh ai trupi është i but apo i that, mund të pastrohet edhe me çka? Edhe me fërkim. Si me fërkim? Bie fjala, unë i fërkoj këpucët e mija me tokën apo me kullos, bie fjala, apo me diçka tjetër. Edhe në këtë mënyrë çka bëhet, konsiderohet se këpucët e mija apo mestet e mija janë të pastërta. Por, nëse ajo ndyrësira që gjendet te këpucët apo te mestet nuk është trupore apo në mas, kështu do të thonë që duket, po bie fjala është e lëngë, atëherë ajo nuk mjafton të pastrohet me fërkim. Pa tjetër duhet të lahet 3 herë dhe në çdo herë të fahet. Atëherë konsiderohet me shëriat pas kësaj se ajo është e pastërt. Gjithashtu kemi edhe formën tjetër në përmjet të cilës ne ndyrësiren mund të pastrojmë. Ajo është fshirja, me fshi diçka apo me ilustru me diçka, ilustron për shembull. Kuptohet këtu është e fjala për gjëra të cilat janë të lëmuara, do më thonë nuk ban në rastet tjera, po duhet për gjëra të cilat janë të lëmuara, si shpata, enët, apo gjami, pasqyra, thonjë, apo kockat, apo të më thonë ndo një kockë pa marë për asysh. Argumenti i këtyre fjalëve që i themi ne, se mund të pastrohen edhe me fshirje këto gjëra, janë
është faktikisht veprimi i sahabëve, i shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilët në xhihad ata kur i mbytnin pabesimtarët, normal se shpatat e tyre përliheshin me ndyrësir, me gjakin e tyre. A ne e dim, gjaku është i ndyr. Edhe ata, para se të hinin në namaz, normal janë falë dhe me shpatat e tyre, se gjendje luftë ka qenë, në front ka qenë, edhe para se të hinin në namaz, vetëm i fshinin me diçka, edhe vazhdonin në namaz. Do më thonë, nuk i lanin. Kuptohet, kjo është do më thonë argumenti tradicional. I asaj se mundet me fshirje gjërat të cilat janë të lëmuara. Ndërsa, argumenti, edhe kemi edhe argument racional, normal do më thonë edhe me logik, nëse e marëm edhe e mendojmë një gjëtë të tilë, e shohë për shemëll gjami, nëse ka gjak aty, edhe ti vetëm e fshim, e dish se ajo nuk ka të dërpërtu gjakun mbrenda në gjam, nuk ngelen nëse e fshim, ngelen, nuk ngelen. Pra, konsiderohat për shemëll se ajo është e pastërt, nuk ka nevoj të lakë. Po dikush më të thotë, po që kam hinë në uvë mua jo po? Të hinë në uvë, sepse ne e dim. Njeri u duhet tjetë vetë i pastër, vendin ku do të falet të jetë i pastër, e ndodhë që ai vend për shemëll ku i kri, kambët ti, apo kokën ku do të avesh, ndodhë dhe më thëmë prej gjerave të tila, apo ndodhë që ato gjëra i keme vete në trupin tëndë, në vete, bje fjala të kara gjakut të ora, edhe të qka bon vete me fshim, me një letër, apo pa marë parasysh e fshim, edhe falesh, a bon, nuk ka asë të farë probleme. Do më thëmë pastrohet. Forma tjetër është edhe tharja. Do më thëmë nëse diçka tharët. Kur jemi të tharja, kuptohet më te për thot ka të bëje kjo me tokën. Gjdo gjë që në gjitet me tokën dhe është statike me tokën, nuk lëviz për tokës, bje fjala si qeremika apo gëlqerja apo diçka e ngjashme që është e statike, nuk lëviz me tokën, apo shemëll është e druni apo kulosa, të cilat jenë të lidhura me tokën, të ngjitura me tharjen e tyre, edhe pse kanë qenë të ndytura ata, konsiderohet se janë të pastërta pasi që thahen. Argumenti për këtë është atë që e transmeton Ibni Omeri, radiallahu anhuma, ku thotë: Kuntu e bitu fil mesgjidi fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Unë buja, do më thonë natën fleja, në gjamin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nga se isha i pëmërtuar. Aty thot, shumë qërkullonin qëndë, hynin brenda në gjamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kemi parasysh tash se qëfar kohë ka qenë atëherë. Normal se tani nuk ka aty qenë, aty pari. Po edhe ndoshta edhe në Kretë Medinë nuk ka qenë. Kushtimisht të themi, di? Po në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam flitet para 1400 sa vite ka pas qenë, edhe kushtet të tilla kanë qenë që nuk ka qenë xhamia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam rrethuar me mur, edhe qenë kanë kaluat i parë. E thotë,
ato lëshonin normal urinën e tyre, edhe ne thot nuk e lanim atë vendin, nuk lëshëshim uj për shembull ta pastrojmë atë vendin, po mjaftoheshim me atë që thahej, tharja dhe më thë, thahej edhe e konsideronim se është e pastër. Do të thotë se toka, apo çdo gjë që është statike e lidhur me tokën dhe nuk lëvizë, jo kuptohet, nëse për shembull në të bie diçka që është e ndyrë, nëse thahet, kalon një kohë, po nuk është pa tjetër, s'kësh ta shofësh, e tash ta shofëm këta u tha ajo. Po e ke parasysh se përsa thahet, dihet ajo, edhe konsiderohet se është e pastër. Ja për shembull ne ditën e xhuma falen njerëzit edhe në parkun e xhamisë pashës, në park. Jo në oborin e xhamisë, por edhe jashtë të oborit xhamisë, në park. Te ne, ashtu do më thënë e kemi ne si zakon, që vemë se gjate. Ka raste për shembull të arabët nuk vemë se gjate. Nuk vemë se gjate, asë gjatë nuk vemë. Nga se për shembull a nuk ka, po pa marë për asysh. E tash po, a ka për shembull qenë aty pari, a kalojnë natën, apo kriesa tjera po. Po bën vaki edhe njerës, ha? Për shembull. Mundësia ekziston, ekziston. Por, a duhet të hinjësh në dyshim ti edhe të thush, valla këto s'bën më u falë? Jo. Pse? Me tharje, ajo do më thonë konsiderohet se është pastru. Këtu kemi një meselë që është me vërtet shumë më rëndësi. Thotë, kjo tokë, apo tokë e cila pastrohet me tharje, do më thonë ka pas një ndyrësirë dhe është pastru me tharje, kjo vlen për të falë aty. Ndërsa të marëm të imum për asaj toke nuk vlen. Shqifritëm e thënë dalimin. Po ku qëndonë problemi? Si mundet për shemëll të vleje për namaz ajo tokë? Ne edhim se për me qenë dhe më thënë namazin e regull du të dhe vendin ku dhe të falë atë jeti pastër. E dalimi qëndonë në atë se namazi e kërkon që vendi të jetë i pastër, të ketë cilësinë e pastër. Ndërsa te imumi kërkon edhe një cilësi tjetër. Cilësia tjetër është që të shërbej për pastrim. Keni parasysh. Tjetër është të vlej, në më dhënë, si i pastër, si e pastër diçka. Tjetër është të shërben për pastrim. Keni parasysh, të shërbej për pastrim. Bie fjala. Kur folëm ne për shembull kur kina folë për suret, ajo që ngelen nga pirja për shembull, apo kur kemi folë për shembull për ujin e përdorur. Ashtu, për ujin e përdorur. Si ujin e përdorur, ke marrë abdes njëherë, a bënd të marrësh edhe njëherë abdes? Ha? Natë, nuk bënd, pse? A bënd të lajë shteshën? A bënd? Bënd, nuk ka problem. E kina përmenda të herë. Pse? Se me la teshën, do më thënë, islami kërkon që të pastrohet ajo. Diçka që e ka cilësin për të pastru, më përdorim këtë për të pastru, se del në atë tjetën, e pastër, atë mund të përdorish, më thonë, për të pastru. Ndërsa, cilësia tjetër, dhe më thonë, është për të imumin, është se Allahu Gjeleshanuhu thot dhe merë një të imum prej diçkaj që është si shërbyes për pastrim.
të shërben për pastrim. Tash ndoshta e keni të qartë. E tash, pra, shkurt me thonë, edhe një herë të përsëritim, nëse toka është tha, një tokë e caktume, për shumë është tha, aty ka pas ndyrësir, dhe është tha, është pastru. Vlen të falen aty, por nuk vlen të marëm tejmum prej aty. Pse? Se tejmum i kërkon që të jetë e pastër, po ashtu edhe të shërbej për pastrim, të pastruje, të jetë në gjendje, të pastruje edhe dikët tjetër. Edhe dikët tjetër. Uji i pastër i cili nuk është përdorë, është i pastër dhe shërben për pastrim. Ndërsa nëse e ke përdorë një herë, është i pastër, është i pastër, por nuk shërben për pastrim. Do më thonë që aty është e dalimi. Në rregull. Forma tjetër e pastrimit është edhe një formë tjetër, edhe gërvishtja, me të gërvishtur, për shemë edhe gërvishtën diçka, apo e kruan diçka. Si, me të gërvishtme, apo me të kruajtme. Kjo thot ka të bëjë më tepër me çka, ka të bëjë me spermën e cila është e tharë, është tharë, për shembull, sperma. Nuk është e në gjengjën e lëngët, ka kalu një kohë, është tha. Atëherë çka mjafton dhe lejohet që ne vetëm me të gërvishtur, apo duke e krua atë vendin me diçka, a me thonj, a me drun, apo pa marë parasysh me çka, kryesore me atë, nëse ajo dhe, edhe pse gjurma ka ngel, gjurme keni parasysh, jo ajo landa aty, për çka gjurma nishani duket, se ka pas, për shembull atë, sidomos ajo duket nëse është ndonjë tesh të bardhë. E, a ka problem? Nuk ka problem. Vlen edhe kjo dhe më thonë si mënyrë për pastrim, por nuk vlen për të gjitha gjërat, vetëm për gjërat të cilat ne i përmendim dhe ose nuk i kena përmend, por e kanë të njëjtën cilësi, ose e kanë të njëjtën cilësi si këto që i përmendim. Dhe këtu nuk ka as pak dallim midis spermës për shembull të burrit dhe të gruas. Dhe këtu mund të ndalëm pak, se fjala më qonë pa tjetër, dhe më thonë nga mbrenda duhet të foli diçka. Interesant është se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem përmendën se edhe gruaja ka sper. Me mjekësi, me e marë, me mjekësi, e din, dhe më thonë ajo, thonë nuk ka. Po, mohim ma fel, ka diçka. Une e disa shumë jam interesu, edhe kum lezu, dhe më thonë, edhe libra të mjekve musliman. Ata mjekët musliman, kura analizojnë një gjatë të til, ata e konsiderojnë një lëngë tjetër, se edhe ajo do më thonë është si ajo, si sperma, për shemba. Se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam qartë e thot një gjë të tillë. Po sidoqoftë unë mendoj se ndoshta ende duhet kalojë edhe duhet zhvillohet për shembull medicina, ende edhe të vijë deri te ajo që se shumë qartë Muhammedi alaihi wasallam. Vin një grua te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe thot: "Ja Rasulullah, unë kam pa ëndër." Ka pa një ëndër, kuptohet domethënë edhe ejakulim ka pa në ëndër. Thot, a duhet të lahem, apo dikush tjetër ka transmitimet ndryshme, e pyet Muhammed Resa. Thot, në am, i dhara e tilma, po nëse eshe ujin. E tash ati që i ka interesu ma te për lidhur me medicinën, për këtë qështje, me të vërtet e shef se ka një paqartësi, po isha Allah më mendoj se
ajo do të thonë ka të bëjë ai pa qartësi, ka të bëjë me ne, me njerëzit, jo me hadithin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ne nuk kemi ndjenjë ta shpjegojmë sa duhet ose si duhet. E këtu ka edhe diçka tjetër. Sot ku kemi argumentin për shembull se me kruarje bën një gjatë të tillë apo me të gërvishtme. E kemi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shiqoni sa të qarta gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sidomos Hazreti Aisha. Hazreti Aisha konsiderohet juristja më e madhe në Islam. Juristja më e madhe në Islam. Sidomos për meselet, për çështjet që kanë pas të bëjnë, për shembull me gjëra të brendshme, ajo ne i ka transmitu neve. Edhe ajo ma ka komuniku shokve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kur ata vinin edhe parashtronin pyetje tek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra, Hazreti Aisha thot kështu: Kuntu afriku al-maniyya fi thawb Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idha kana yabisan wa aghsiluhu idha kana ratban. Këtë hadith e transmeton Dara Kutniju. Thot kështu: Unë thot spermën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam e gërvishtësha apo e kruajsha, këtë mënyrë të pastrimit e bëjsha, e kruajsha kur ishte e tharë, ndërsa kur ishte e lagët, në gjengje të lagët, të lagur, po atëherë do më thonë une e lajsha atë, do më thonë nuk mjafton atëherë vetëm me kruarje në regu. Gjithashtu Hazreti Aisha një hadith tjetër në i potencion, ka shumë hadithe lidhur me këta që e transmiton Bukhariu dhe Muslimi, thot kane Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam e jeghsilu lmenija thumë me jekhrugju ila salah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot e lante, kuptohet këtë spermën kur e ka lajt, kur ka qenë në gjengje të lëngë, e lante thot dhe pastaj dilte në xhami me atë tesh, do të thonë me atë rob që e ka la, ku ka qenë më parë për shembull sperma. Wa ana thot anzuru ila athari dhaum, e shiqoja thot edhe dukej vendi ku e ka la pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dukej, do të thonë se ai vend është i lagët apo e ka edhe atë kuptimin si mbas disa ditë dhe tjera, duke edhe gjurma, do të thote se nuk ka problem, do të thonë të gjurma, ose të ajo se pak më parë për shemëll ka qenë atë, pasi që e kela, edhe pse nuk është tha, nuk ka problem. Kështu. Kur jemi këtu të kruar jem, se bënë edhe me të gërvishtur, apo me të kruar për shemëll, kur është të fjala për spermën, e kemi edhe një mesele që duhet pa tjetër të adim. Njëherë moti unë e kom potencu, apo për diçka tjetër ka qene jo. Ka qenë për shemëll për ndyrësiren, edhe për abdesin. Thot, vlen e kruarja në spermën e tharë kur? Nëse para se me dala jo, njeriu kur ka qenë në nevojtore për shembull WC, edhe pasi që e ka kryer nevojën e vogël, e ka la organin. Keni parasysh, e ka la organin. Nëse organi nuk ka qenë i larë, bie fjala kur ka qenë nevojtore, edhe ka kryer nevojën e vogël, edhe pastaj ka pas ujës, pa marë prasesh, a ka pas ujës, ka pas shembol, a i nuk e ka përdor ujë, e ka përdor letrën, special që është, letrën e ka përdor,
e me letër ndyrësirat e lëngëta nuk pastrohet. Pra konsiderohet se ndyrësira ende është ati maja, shto? Maja. Është e ndyrë ende. Keni parasysh. A dhe atër shka? Kur vinë puna për shemë dhe sperma del, atër nuk bënë thot me të kruarje pse, se kur ka dalë sperma është përzi me qka? Me urinën. A dhe atër, a ne regula është e se të lëngëtat, gjerat e lëngëtat për shemë urinaf, konkretisht me heqje, apo me fshirje, apo me të kruarit, atë vendin atër nuk pastrohet. Pra në këtë rast, më dhe nuk pastrova. Mendoj se e keni të qartë, edhe nuk ka nevoj për sretin, fjallet. Tani, kemi edhe një form tjetër, se si bëhet pastrimi. Kemi edhe formën e gryerjes. E gëryerjes apo ne ti themi për shembull e gdhendjes, jo se e gdhendim nuk o druhe, e hekëm faktisht, ne e shprehen e heqje, si gëryerje, si është ajo? Ajo është për shembull për disa gjëra të cilat janë të ngurta, bie fjala, e kemi plynin, tlynin. Edhe në tlyn bie ndonjë ndyrësir apo hin ndonjë mi. Hin ndonjë mi. Çka u bë puna tash? A ke tlynin ta hudhem? Jo. Me gëryerje kemi mundësi për shembull apo me heqje të atij vendit kemi mundësi që ta pastrojmë. Por këtu kemi edhe disa mesele tjera. Mu më kujtoha tu edhe fjala Imam Shafiut, apo një mesele që ka të bëj me Imam Shafiun, dhe se sa e rëndësishme është edhe për dhënjen e një dispozite, të gjukush për ndë një dispozit, sa më rëndësi është edhe faktori vend, faktori ambient, sa më rëndësi është. Thot njëherë e kanë pyet Imam Shafiun, i kanë thonë, o Imam, si thua nëse për shembull në të lyn hi një mi, çka i bëjmë ati të lynit? Shumë letë është për shembull ne që kina para, po çka të të bëj për shembull ai Afrikani atje? Afrikani ose dikush tjetër, kemi edhe raste bileret e ne. Atër shka Imam Shafiu thot nuk pastrohet. Nëre, e pyesën të njëjtën pyetje pas disa viteve, i thonë po pastrohet. Me çka? Me heqje, ashtu. A me të përdorim këtë, e hekëm ato bala, pa. Edhe pastrohet. I thonë, o Imam, si bëhet i nërë thu, nuk pastrohet, nërë pastrohet. E e thotë, kur nuk u pastrohet, të thotë isha në Palestinë. A që thotë klima o shumë nxehtë, edhe të lini bëhet si vaj. Kur ka heja i miju atë, krejtë më. Andërsa tani, kur më pyetë një përsëri, jam në Egjipt, edhe ka qenë më një vend ku në më dhënë klima ma flat. E rallë, në më dhënë, herë që mundet të venjë dhe në atë gjendje. E shifë një dhënë sa më rëndësi është edhe faktori vend apo klim apo gjërat të tila. E tash, kjo ishte të më dhënë si ilustrim. Ndërsa, të Imam Ebu Hanifja, do më thonë të medhebi johën, si është e kjo që është që, s'ka dyshim se me gëryerje
pastrohet. Me heqje pastrohet. Kur? Kur është do më thënë në gjengje të ngurt. Të ne, si zakonisht ashtu rrim, gjengje të ngurt. Por nëse është në gjengje, për shembal, të langt, ose bje fjallë është vaj, ka hinë kontën e vajt, miju, qëka i bëhët asaj? Atëherë si bas Ebu Hanifës, thot ka mundësi pastrohet. Ebu Hanifja më te për ithtarët e mendimit të libër, ithtarët e mendimit të lirë, në më thonë, logike në kanë përpunu më te për. Thot po ka mundësi pastrohet, edhe pëse është, ej, për shumë vaj, apo për marë prasysht lyni në gjengjën e lëngët. Si? Thot, meret uj të nxehur. Meret uj të nxehur val. Edhe aq sa sasi ka të lyjen për shembull apo vaj, aq uj hudhet të nxehur. Kube pas e nxehë, po më një o e në tjetër, së është problem. E nxehë më një e në tjetër. Edhe pastaj, ajo normal se lyni ka dallim prej ujit, ashtu? Edhe pastaj me një mjet thot, hiqet uj, sa herë kështu t'ja bëm, kuptohet t'ja bëm tre herë, thot. Tre herë më ujnë zëhet, përsëri. Edhe pastrohet. Imam Ebu Hanife, thot. Ndërsa, kur është e fjala për gëryerjen, apo heqjen, kur është në gjengje të ngurt, përket kemi edhe hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin e transmeton Bukhariu, thot, su ila an fërin sekotat fi semnin, fekal, elkuha wa ma haulaha, wa kulu semnekum. Thot, është pyet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i kanë thonë, ja Rasulallah, në të lynin tonë, ka ra një mi. Qka të bëjmë? Muhammedi sallallahu a.s. atër thot, ju gryje nja atë vendin ku ka ra, a i miju, edhe atë vendin, për shembull atë lynin, hudh nja jashtë, ndërsa tjetërën, përdor nja dhe hanja. Hanja, përdor nja, ka thonë Muhammedi sallallahu a.s. Po ashtu, këtu kemi edhe një formë tjetër të pastrimit. E ajo është kur një gjë shëndrohet në një lëndë tjetër. Në një lëndë tjetër shëndrohet. Bie fjala, vera, kur shëndrohet në uthull. Coftina, ku shëndrohet në kryp. Coftina shëndrohet në kryp, po, në kryp. Ose, bagla, për shembol, ku shëndrohet në hi. Qka kom me hinin unbe? Se ne, më njerë i bëjmë ato. Kina, kina të bëjmë, plot. Pa, shumë rast të kina. Përdi mohim me to biseda, sa dush kina. E tash, këtu është qka? Pastrohet, thot edhe kështu. Pra nëse verë ka pas dikund, edhe ajo është shëndru, në uthëll nuk ka problem, mund të përdorët si uthëll, ose gjera tjera për shembol që i përmendëm. Por, këtu djetarët nuk janë në ujdi në detaje. Si? Imam Shafiu thot, nëse shëndrohet në një lënd tjetër nga vetë veti ju. Nga vetë veti ju, atër thot mund të pastrohet. Për shembol vera, edhe bot u thëll, edhe nga vetë veti ju. Por nëse ty, faktori njeri, ka ndurhi, për shembol i ka fut diçka ndo një lënd, që e shëndron në diçka tjetër, atë verën për shembull, atëherë thot nuk pastrohet. Ki mendimi kujto? Imam Shafiut.
Ndërsa si zakonisht Imam Ebu Hanifja më tepër racionin e përdorën, ai çka thot, pa marr parasysh thot, a vetë shëndru, a ne e kina shëndru, a ne e kina shëndru, ajo këthot, pasi që kalon në tjetër land, atëherë konsiderohet e pastër. Po ku është argumenti Imam Shafiut? Argumenti Imam Shafiut, që gjeni sa hallë ka mendu gjam. A i thot kështu, ajo qka është vera? Vera, thot, është e ndyrë, në rregull. Ty thot, kure hudh atë lëndën tjetër, ku i ka shku mendja, kure hudh atë lëndën tjetër, atër thot, ajo lënda tjetër e merë cilësin e verës, bëhet e ndyrë, pse e ke përzim e verën, me diçka që është e ndyrë. Pra ndaj thot, ti nëse e ke bo, nuk pastrohet. Mendimi jemi Imam Shafiut. Nërsa Ebu Hanifja thot, s'ka problem, pa marë parasysh ati, apo nga vetë vetiu, a Imam Shafiut thot, nëse e qitë në djel, e vend djel, thot, nuk ka problem. E konsideron se gjoja se ti nuk ke ndiku atë. Si do qoftë, kuptohet, do thënë, Ebu Hanifja mendimin që e kishtë e murën veshtë. Po ashtu, një formë tjetër ka dhe disa forma, shkurtimisht ashtu, dhe ta përfundojmë. Thot është edhe forma tjetër me të regjuit, me shtavit me që i themi ne. Adhe këtu, Imam Shafiu është dhe pakës ma i ashpër, të shprehena kështu, të më thënë, ma rezervë shkon, ma më hirë kështë të shprehena, ma rezervë, thot, një fjalla është do më thonë për atë lëkur e cila është e softinës, se për lëkurën e cila nuk është softin, pastër është, e dim, e kina përmen, për një lëkur që është e softinës. Imam Shafiu thot, pa që të rduhet regja të bëhet me një mjet e cila është bje fjalla krëhër, krëhën, që është me, që ndikon të ajo, dhe më thërë, e hekurit, për shembol. Faktikisht në dzirë edhe lëndë për aty kure bën regjen, ashtu? A ndërse e bohanive dhe të pa marë për asysh, regja si bohet, nëse bohet regja e saj, atër thot ajo shëndrohet në e pastër. Po pse be qka kom lidhje unë ma lëkurën, kina lidhje, tash ne kina përmenta dhe disa mesele, se bon vaki që qatë lëkur mund të bësh për shembol të i qka kaput, apo meste, edhe ma ato falesh, ha? Në më thënë, duhet atë këto gjera për shembol t'i dim. Pra, regjat si pas e pa Hanifës, pa marë pra syshë si a e qesëm ndil për shembol, apo i hudhim kryp për shembol dhe hiqë si bojmë asë gjan, pa krohën, pas gjo së përdorim kur gjan, nëse bëhat tharje e saj, me kryp kuptohet, atër thot, pastrohet, shëndrohet, e pastër. Pse? Se lëkura e coftires të djetarët, si pas djetarëve si është, është e ndyrë. Por, me të regjurit, ajo pastrohet. Në përjashtim e thijut, më i përmendim dhe thënë disa erë. Në më thënë, deri, është derë. Ajo dhe më thënë, nuk ka, nuk pastrohet. Po ashtu, forma tjetër është edhe nëse e therim diçka ndo një kafsh e cila nuk hahet, nuk i hahet mishi. Nuk i hahet mishi, por e therim në mënyrë të shëriatit. Do më thënë, këtu e therim, në regull, këtë nuk e mbysim. Edhe kjo thëtë, lëkura e saj, jo mishi, mishi nuk i hahet, kuptohet, lëkura asaj dhe më thënë, vetëm me therje, jo me të regjurit, a këpëton, vetëm me therje, për shemëll, ajo thotë, konsiderohet e pastër.
Po ashtu kemi edhe një formë tjetër, këto është, sidomos do më thënë të hanefitet, thot, nëse për shemëll, e ke një pjesë të këmishës tënde, apo të robëve tua, të ndyrë. Edhe ti, e humbe atë vendin, e humbe, se ne gjenjë ku është. A me e dish për shemëll se është në këtë anë. Pa marë për asysh për shemëll, ku ta lajsh, konsiderohet se e falet Allah. Jo dhe më thonë, gjëja se e ke kap, dhe më thonë, si kur e ke kap atë vendin që është e ndyrë e ke lajsh. Kjo për lehtësim. Pse lehtësim? Nuk të obligon për shemëll shëriatit të fusish ato krejt për shemëll atë. Të bon vëkisa e ke e kurosat këmishën apo pantolonet apo pa marë për asysh. E kjo dhe më thonë lejohet. Falë. Po ashtu, kemi edhe diçka tjetër. Forma tjetër është dhe edhe sendeve të shkëmbyera, që janë të shkëmbyera, thot, me vlerë të shkëmbyer. Sendet e shkëmbyera me vlerë të shkëmbyer. Do më thonë, bje fjala, kjo është në ekonomi, gruri, elbi e tjerë. Këto sende, me të madhë është të gruni, shto. Nëse përlihen, për shembull me ndyrësir, edhe ndahen, a i kombaj kur punon atje, edhe e shef me të vërtet një ndyrësir atje. U përzi i krejt. Edhe kur ndahet, të konsiderohet edhe ajo, dhe më thonë se, pasi që është ndahet, di, kur ndahet. A nëse dihet se ku është, dhe tjetër punë është. O për pasi që është nda, nuk e dim se të cali thes, është të cili thes, për shemë, konsiderohet e pastër, nuk ka problem. Po ashtu, kemi edhe një formë tjetër që është djegja, nëse e djegëm. Për shemë, nëse dyrësira, për shemë, bie fjalë, bëhet hinë, ose gjaku, se shqiptari nuk i pranon bashkë këto më njerë punët, për pëse të bëhë, që kam duhet hini mu? Ka raste ku duhet hini, më kuptat. E, ose për shembol, vendi i gjakut të deles, bje fjala, që është për li, i ka shku për shembol në për atë lëkurën, gjaku që ka rreth, jo që ka ngelë. Ale, që mos e lajsh, nëse e ven, për shembull të në qka, e ven në zjarë, edhe digjet, konsiderohet si me e lajt. Ashtu, konsiderohet si me e lajt. Po ashtu një formë tjetër është krehja e tekstilit, bonga për shembull, apo këto është fjala, krehja apo ndukja. Ashtu, kur e themi të ne, do më thëmë, e ndukim. Ashtu, krehja e pambukit. Bje fjala, dikush ka kry nevojen, se ma mërë kësho kërë japëm shembujt, e se në ngatrohet mendja, dikush ka kry nevojen, për shembull, të ato pambuki. Të, si lule, i kini pa, dhe më thënë, si janë ato. A dhe, është shumë pak, bje fjala. Shumë pak është, jo shumë. Pa, ka kap, thaj, nuk, qëllimisht nuk e ka po, ndo një, e ka stërpik për shemëll atë, pak nësë është, nëse e ndukim atë, a dhajo të thotë, konsiderohet se e pastër është. Edhe kjo e ka rëndësine vetë, pse ajo mund bëhë tesh, është po ashtu, ka një formë tjetër që është me nxjerrje të ujit, të pusit, se ke, a kishim rastën e kur pusi, për shembull, duhet i tëri uji që gjendet aty, do më thonë të pastrohet, të del uji. E në atë rast, çka bëhet? Po, rreth e për qark pusit edhe ajo, këtë me ndyrësir është, thotë, konsiderohet se nëse e ke hek për çështjet të cilat duhet të hekim gjithë pusin, edhe e do më thonë konsiderohet se me
atë zbrazjen për shembull e pusit konsiderohet se është e pastër, i pastër pusi. Po ashtu një formë tjetër është edhe me rrëdhje të ujit. Bie fjala këtu kemi një ndyrësirë. Edhe kalon uji aty pari, edhe vazhdimisht kalon uji, edhe do më thënë me rrëdhje pastrohet. Konsiderohet se pastrohet ai uji. Po ashtu, formën edhe të fundit, edhe e përfundojmë, edhe me gërmim. Si, një tokë për shemë, dhe po marë prasysh, një vend, ka ndyrësirë, edhe ti qka bën, lopatën e merë, shto, edhe, do më dhe bën gërmimin e tokës, edhe atë që është e ndyrë e vetë, poshtë, këtë që është e, poshtë që ka qenë, do më thënë, naltë, konsiderohet se e pastër është. Pra këto ishin edhe disa forma që sipas shëriatit konsiderohen se e pastrojnë, nëse i përdorim ato, do më thënë, e pastrojnë gjërat e ndyra. Ky është e për këtë person të, walhamdulillahi rabbil alamin. Kështu. Po. E gjashtu. Farja asaj, thonë, jo pa tjetër të thahat, kështu në mënirë, do më thënë, bëhat. Barut, po. E gjërat të cilat për shembull thahen më njëherë miru ti presën deri të thahat krejt. Po, po, si është puna me këtë shtonë, ose ne? Rregull, është tre herë, ne rregull. Po ne shi lëmë makinë ju. Edhe makina më jo tre herë, më tepër se tre herë la. Po. Dietarët japën atë, do të thonë, atë vendim se tesha. Po ju nëse i lënë dorë me sapun. Ma më herë është normal. Tre herë më la. Po, ma më herë është, ma më herë. Për shembull, është e lënë me dorë. Edhe pastaj e futën në maqinë, parë nga vetërishe. E dash, por, edhe nëse e fut atje, edhe nëse e fut atje, për shembo, aty të ka ujtë në zhenët. E këtëm, aty ka shtridhje. Edhe, konsiderohet edhe jo të mësën e pasë. Po, këtë këtë rukë e përmende, ma vohë, po, për qështjën e me të krujtë, po, në njënin. Po, po. Sperë, më gjë, e a është njësoj ma sasinë e shkutës? Po, sperma, sa të do të në tjetë? Dhe një pike fokën me tjera... Pra, si thamë ne, sperma pastrohet kur është në gjendjen e lëngët me ujë. Kur është në gjendjen e tharë, pastrohet me të kruar, me kruajtje, ashtu? Apo me heqje. Pa marë parasysh sa o vendi. Mund të se për shembëll shumë. Ska lidhje, sa si përfaqe ka zonë. Do, një pikë me qenë alë papasur. Një pikë me qenë e vogël, mos e papasur. Pa, normal. Kur e kruajnë, bëhët e pastë. Po, te e përmendë, ose më më konë, e përgjën e më urinë. Pa. Atere... Atere ka tjetër status. Atere nuk pastrohet. E, tash, në këtë rrasë, zho, a vlenë kjo mësia e... E, atere vlenë, po. Vlenë shputa, ha? Po, vlenë. Atere vlenë. Me vogël, e pastë. Te i të më thonë, atere shumë, te e përdorë në gjithë, ha? Logika. Po, shumë bajrë, vlenë atër, po, vlenë. Ka o gjëtë një tesh, o shumë e bujtë shumë thisë se thithë, në të nejë ma, pa kur da kru që jo, kam ba shumë gjëmë. Ska lidhë, me tharje. Në fakt e ju ka mrenda, se një djetë e kjo. Jo, nuk konsidra. Me tharje dhe më thonë, a dhithë për jam mërë, se në dojë, se më ka. Po, si do të fërkohëm atër, atër, pasi që nuk ka pyetje tjetër, atër ne e përfundojmë.